Hajde. Kjo qeveri po ja jep çerekun në shtetin ton Serbis përmes zajednicës që na bos një zon. Pavarësia e Kosovës, nëse nuk e ka mundësin për t'ju bashkuar Shqipëris, atëherë ajo e ka mundësin për këthimin e Serbis. Zajednica e Serbis është dëshmi për këtë. Mirë po opozita e bashkuar është garanci që kur nuk të lejoj këtë. Kosova nuk friksohet, por Kosova me qeverinë e përgjegjshme është e kujdesshme. Në vitin 2015, kur vetëvendosje po organizonte protest pas proteste, përfshirë edhe protestën Zajednica ka vdekur, ishte shfaqur shumë dhunë. Në atë kohë, policët nuk sulmoheshin me nga një shëplak, por përgjakëshin nga protestuesit. Tash në postin e kryeministrit, Albin Kurti ka filluar që të zbutë qëndrimin ndaj asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nuk po i thot më as zajednicë, po i thot asociacion. Si që është gjendja sot në Kosovë, si që është mbamendja jonë kolektive, zajednica nuk ka vend Kosovë. Mirë po kjo mbamendje jonë, kjo kujtese jonë, kjo vedije jonë për kaluarën të cilën e mbajmë mend që të gjithë ne, duhet të transformohet në mënyrë që zajednica të naturalizohet. Pra, edhe Kosova e këtil qëfar është e qëfar e mbajmë mend të kaluarën, edhe zajednica qëfar e duan të instalojnë në Kosovë e përjashtojnë njëra tjetërën dhe nuk mund të ngjojnë të dyjat në të njëjtën kohë. Pra, zajednica në Kosovë ka nevojë për një histori të re të Kosovës, për një histori që veç histori nuk është. Dhe instalimi kësaj zajednice me një gjykatë speciale që na ndryshon historinë do të bëjë që të thuhet se një mend Serbia bëri shumë krime mbi shqiptarët, më së shumti krime bëri Serbia, prandaj edhe u njoh pavarësia e Kosovës, mirë po shqiptarët i bën krimet më monstruoze, prandaj u njoh edhe zajednica për serbë. Kanë kaluar 7 vite nga kjo deklaratë. Personi që po flet këtu tash nuk është lider i opozitës së bashkuar. Ai çdo ditë ulet në karrigën e njeriut më të fuqishëm në vend. Albin Kurti është kryeministër. Puna që as shumë e deshi bëri shumë çka për ta marrë. Kjo video ka mbetur në përfaqet e propagandës që përdorte vetëvendosje. Edhe muzika në prapavi është po ajo e njëjta që është përdorur në shumë nga videot që i shpërndante masivisht makineria e propagandës që krijoi në rrjetet sociale vetëvendosja. Në vitin 2015, kur vetëvendosje po organizonte protest pas proteste, përfshirë edhe protestën Zajednica ka vdekur, ishte shfaqur shumë dhunë. Në atë kohë, policët nuk sulmoheshin me nga një shëplak, por përgjakëshin nga protestuesit. Tash në postin e kryeministrit, Albin Kurti ka filluar që të zbutë qëndrimin ndaj asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nuk po i thot më as zajednicë, po i thot asociacion. Kosova nuk friksohet, por Kosova me qeverinë e përgjegjshme është e kujdesshme. Ne ju shërbejmë qytetarëve të Republikës dhe mbrojmë interesat e vendit tonë. Interes i shtetit pavarur të Kosovës, i Republikës sonë demokratike e sovrane, është integriteti territorial, është funksionaliteti shtetëror, është kushtetueshmëria dhe ligjshmëria. Ne kemi dhënë propozimet tona në takimet që kemi pasur në Bruksel dhe jemi konstruktiv për bisedimet e ardhshme në dialogun që zhvillohet i lehtësuar apo i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Me që rast, parimi i reciprocitetit është parim i
shëndosh i marrëdhënieve të mira fqinjësore. Marrveshja duhet të arrihet, jemi të gatshëm që të punojmë për këtë, dhe kur bisedojmë, bisedojmë për marrveshje, nuk bëjmë dialog për dialog, jemi konstruktiv, jemi serioz, dhe njëkohësisht e vëmë theksin tek ajo që po pajtohen gjithnjë më shumë që të gjithë faktorët ndërkombëtar, e që e ka thënë në mënyrë shumë të qartë presidenti i Shtetit Bashkuar Amerikës, Joe Biden, që marrveshja për normalizimin e plot ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet ta ketë në qendër njohjen reciproke. Nuk janë biseduar modele të tilla, po e theksoj edhe një herë, të drejtat e pakicave në Kosovë janë të respektuara me nivelin më të lartë të standardeve evropiane. Kjo qeveri po ja jep çerekun e shtetit ton Serbisë për me zajednicës që nga Bosnjë zënë dhe përja falë 9.000 hektar tokë tonën malit zi për me zdemarkacionit kufirit. Në vend se pas shpalljes pavarësis të kemi bashkim me Shqiprin, kemi bashkim të komunave me shumicë serbe për me Serbisë, brenda Kosovës e kundër Kosovës. Kur Kosova nuk i afrohet Shqipërisë, atëherë forcohet Serbia brenda Kosovës. Nuk mund të mbroj pavarësin e Kosovës. Ata që këtë pavarësi e shohin si pavarësin nga Shqipëria. Pavarësia e Kosovës, nëse nuk e ka mundësin për t'ju bashkuar Shqipërisë, atëherë ajo e ka mundësin për kthimin e Serbisë. Zajednica e Serbisë është dëshmi për këtë. Mirë po opozita e bashkuar është garanci që kur nuk do ta lejoj këtë. Është një nga protestat që në mod të keq, Albin Kurti po kundër asociacionit të komunave me shumicë serbe, kishtë mbledhur shumë njerëz. I gëzonte ata duke i premtuar që ajo që aje quante zajednica, tashmë ka vdekur. Ajo nuk vdiq, si në për filma horror, tashmë kjo krijes që aje vrave varosin e mitingje të zjarta, ka dal nga varri për ta përndjekur në mandatin e ti të dytë si kryeministër. As personin ndërkombëtar nuk po mungon për të arrinë gjallë. Kështu të paktën u pan deklarimet në publik të përfaqësuesit më të lartë të diplomacisë amerikane për regionin Gabriel Escobar dhe të dërguarit special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. We're not part of the negotiation, but as Mr. Lajçak said, we believe that all prior agreements must be implemented. That said, we did not come here with a set prescription or a proposal that we would like to implement, that we would like to impose. In fact, we're asking the two parties to be constructive, to provide their own visions of what the association should look like, and then negotiate from there within the framework of the dialogue. Well, I'll start with the first. My point in mentioning that there are many options for the development of an association was to say that it doesn't have to be the kind of models that undermine Kosovo's sovereignty or functionality. So we have to find one of those, in fact, and they can be found, they can be negotiated, and they can be agreed to. And that is the purpose of the dialogue. That's not the purpose of the United States to impose one. It's not the purpose of the United States to choose one on behalf of the two parties. However, we can help if there are models that they would like to explore. We're happy to do that. Dhun, kreç ka mbahet men nga kundërshtimi kësaj nisme, që ishte mënduar si opcion për integrim të sërbëve që po futeshin në struktura paralele, ishte dhun. Por, si nisi asociacioni? Ide e kujt ishte? Kush është mëritori për pjesën që thot që duhet të bëhet pas miratimit të dokumentit bazë të ti, statutit, nga gjykata kushtetuese, kush ishte tradhtar e kush patriot, nëse pati të tillë. Për këto pyetje për Indox kanë folur dy ish ministra të jashtëm të Kosovës, që ishin ndër figurat kyçe kur nisi e u formua marrveshja për asociacionin. Rrëfejnë edhe diskutimet që u bën prapa dyerve të mbyllura.
2013, në prill, unë kam qenë ministri jashtë. Dhe jo vetëm se kam qenë në pozitë politike si ministri jashtë, me cili ka pas përgjegjësi direkte jo në tavolinë të negocimit, po kam qenë pjesë e ekipit të kryeministrit Thaçi, e kam përcjellë në detaje debatën atë kohë për marrëveshjen e parë të normalizimit të raportit Kosovë-Serbi, dhe natyrisht si dikush i cili ka qenë po ashtu pjesë e ekipit të negociatave në Vienë, 2006-2007, të ati ekipi strategjik, së bashku me Lutfi Azirin, me Skender Hysenin, me Berim Shalën, me Ilber Hysen dhe Ardi Anxhinin, unë e kam ditë në detaje se cilat janë pritjet e sërbe, qëfar dojnë sërbët për mes një projekti tilë politik, dhe unë mendoj se aje se qëfar parashihet në marveshje të prillit 2013, ku ofrohet që asociacionet do duhet ta kishte një rol në zhvillim ekonomik, do duhet ta kishte një rol në arsim, në shëndetësi, në katër në planifikim hapsinor dhe urban. Janë katër fusha, të cilat fusha janë në marrëveshje të prillit. Ne natë kohë i kemi parë natyrisht me shqetësim, po kjo marrëveshje ka qenë e menduar që tjetë pjesë e një marrëveshje finale për njohje të ndërsjellët, dhe në atë kohë ka qenë ky vizioni i jonë. Pra, duhet të nisem nga aty pse dialog. Pra, ka qenë një moment cilit Kosova asesis nuk ka pas mundësi t'i ikë. Ka qenë për te i fuqistë Kosovës që të ndikoj. Dhe kjo ka sjellë deri te dialogu dhe rrjedhimisht edhe deri te hapja e temave që përmbahen edhe në pakonatisari. Tashti te asociacioni. Edhe kjo nuk kuptohet, ose nuk don të kuptohet nga shumë politikanëve dhe atë të tillë që mirën me analiza politike. Sepse asociacioni është pjesë e pakosatisari, mbi të cilën është shpallë pavarësia. Dhe me deklaratën kushtetuese, Kosova e ka marrë obligimin që të krijojë një asociacion të komunave me shumicë serbe. Pra, është edhe kategori kushtetuese. Unë nuk pëndalem në analiza është mirë apo nuk është mirë, sepse ne gjithë kemi ditë qka është mirë dhe qka s'është mirë, mirë po e vetë një mënyrë për ta shpallur pavarësinë e Kosovës. Ka qenë pranimi nga ana e Kosovës i Pakos Atisari. Nuk ka pas rrugë tjetër. Është lehtë tashti të spekulohet 2-13 vjetë prapat, 3-14 vjetë prapat, bëhet politike madhe, folklorike, patriotizm e zbrazët. Mirë po duhet pa faktet. Nëse i shohim faktet, marrëveshja për asociacionin ka qenë rrjedhim i pakosatisari. Dhe unë e them me bindje, kam thonë vazhdimisht, nuk duhet absolutisht pas frikë nga asociacioni, për aq kohë sa zbatimi i tij tjetë pjesë e pakos së njohjes ndërsjellë. Në rrethonat, kur Serbia e njeh Kosovën, shtetë pavarur dhe sovran, një asociacion i komunave serbe me vrejtjet e gjukatës kushtetuese absolutisht nuk mund t'i shkaktoj asnjë dëm Kosovës dhe nuk mund t'a defunksionalizoj Kosovën si shtetë. Këtë në fillim të procesit e majme në takimin e parë që gjenë pas me zonin Eshton, ku ka të shenë kryeministri Thaçi, Vlora Qitaku, Bekim Çollaku edhe unë, në takimin e parë të fillimit të delegacionit edhe Edita Tahiri. Në atë kohë, zonja Mogherini ka folë për një mundësi se si të integrohen serbet në veri të Kosovës, që ka që qëllimi jonë. Branda strukturat shtetit duke
e përcaktu një lloj karakteri të veçantë të situatës në veri. Azhë më shumë, azhë më pak, të një karakteri të veçantë. Në natërrisht që qëllimi jo në atë kohë nuk ka qenë që ne përmes integrimit të serbëve ta dezintegrojmë Kosovën. Por qëllimi ka qenë kauzë e drejtë politike, të shpërmem strukturat paralele, të integrojmë serbët në verit e vendë dhe këtë në Kosovë, në fushën e arsimit, në fushën e shëndëcis, në fushën e zhvillimit ekonomik, të planifikimit urban, për mes një mekanizmi të tilë, dhe natërrisht për neve të cilët kem pasë rol edhe gjatë negociatave të vitit 2006-2007 në Vienë, ku unë për shembull çdo herë kam qenë vetëdijshëm që Serbia ndjek një politikë të objektivave pa limit, se din se kur ka dëshirë të ndalë Serbia në raport me Kosovën. Sakt, ne s'kemi qenë naiv në një proces, të tillë. Dhe kur presidentja Jahjaga e ka dërguar në gjykatë kushtetuese, mendoj që ka bërë hapin e drejtë dhe hapin e duhur. Se shqetësimet e tila i kem pas edhe... Po, lërën e jo insistimin nga pala sërbe. Pala sërbe insistan që Kosova është pjesë e Serbisë, po ajo nuk është. Pala sërbe insistan që Kosova është djepi i Serbizme dhe i ortodoksisë sërbe, po Kosova nuk është. Kosova është e pambarun, është sovrane, natyrisht ka ende rrugë për të bërë deri sa ta rrumbullaksoj tërsisht këtë subjektivitet ndërkombëtar. Dhe për ta bërë këtë, është e domosdoshme një marrëveshje me Serbinë. Deshëm s'deshëm ne, edhe Serbia, edhe Kosova nuk mund të bëjnë asnjë hap përpara pa u marrë vesh mes veri për koegzistencë paqësore, bashkëjetesë paqësore si dy shtetet panvaruna, cilat e ndajnë një kufi të caktuar. Pra, përtej kërkesave, përtej ëndrave që mund të shoh dikush në Beograd, Kosova është shtet i pavarur. Dhe sa do të jetë ai shtet i pavarur stabil, i konsoliduar, dhe sa do të bëj progres në integrimet më teme, varet ekskluzivisht nga ne, nga qeveria jonë dhe nga politika e Kosovës. Dhe natyrisht nga përkraja që mund të marrim nga miqtë. Nuk mund të bëj asnjë hap para Kosova pa koordinim, bashkëveprim, marrëveshje të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian. Duhet ta kemi të qartë. Kosova nuk mund të ekzistojë e izoluar nga bota dhe arkitektura globale, po në rend të parë evropiane e sigurisë e stabilitetit politik. Në 2015 unë nuk kam qenë minister jashtëm, kam qenë vetëm deputet i Guvendit të Kosovës dhe jam rikthyer pas një viti në pozitën e ministrit jashtëm, ka qenë zoti Thaçi, cili zbashku me zotin Mustafa kanë qenë në takimet në Bruksel. Tash kush mund t'i ketë meritat individualisht nuk e di, por mendoj që është merit e të dyve, të cilët kanë qenë super të qartë edhe të vendosur që të mos ketë një nivel të tretë të pushtetit, që mos ketë një grumbullim apo, më mirë me thani, përqëndrim të përgjësive dhe kompetencëve që i kanë komunat me pakun atisarit në një nivel të ndërmjetëm. Mos krijohet një ndarje institucionale, territoriale në brenda për brenda Kosovës. Dhe jam i bindur që këtë shqetësim e kem pas na duke qenë në qeveri, edhe me shumë sesa të tjetë të cilët kanë qenë në opozitë dhe në atë kohë kanë bërë zhurëm. Enver Hoxhaj ish krye diplomat kosovar dhe për një kohë dhe si kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, në këtë intervistë për Indox, i është kthyer edhe një herë viti 2015. Aty ku opozita e asaj kohën nga më të zëshmit, Albin Kurti me vetëvendosjen, bën gjithçka që patën mundësi për ta kundërshtuar atë që e quanin Zajednica. Hoxhaj
që pos karierës si profesor universiteti, është diplomat dhe njën nga njerëzit kryesor në zhvillimit e Kosovës së pas luftës. Këtë vit e shes si vit kthese, por jo për të mirë. Në pikpavin time e se që fa ka ndonë 2015 në shma madhe, sësa e kem kuptu në herë drejtë. Kosova dhe kur ka qenë, vetëm ka uzë në vitet 90-a. Kur kemi qenë edhe vetëm entitet në tërkëmtar në administrim në UNMIK-ut, prej 2000-sës dhe 2007-sës. Raportet me Serbin i kemi pasit çështje të politikës të jashtme, apo më mirë më thot, si çështje të raporteve tona me botën e jashtë. Dhe në 2015, në mënyrën se si opozita është sjell me asociacionin, me demarkacionin, realisht e ka pushu politikën e jashtme dhe politika e jashtme është ndryshuar në një politikë të brendshme. Dhe dialogu, mos ka instrumenti joni se si ti akomodojmë Serbën në Kosovë, se si ta largojmë Serbin prej Kosovës, por narrativa, tregimi dhe falsifikimi i fakteve dhe keq interpretimi i qëllimshëm i argumenteve për të ardhur në pushtet, ka bërë që ky vend realisht prej 2015-2016 ka pushu ta sheh raportin e saj me Serbi si një çështje bilaterale, si një çështje të politikës të jashtme, ku duhet të rezon shtetënor, ku veprimi matet në përputhje me rezultatin dhe suksesin, nëse rezultatet dhe suksesi ka qenë shpërbërja e struktura paralele, integrimi tyre, qëllimi drejt një marveshje të njohjes ndërsjellë, të gjitha këto kanë pushu se ekzistuari dhe unë mendoj që prej korrikut të 2015-s, ky vend sahet fol për dialogun, nuk fol për një temë të politikës e jashtme, por në fakt fol për një temë të politikës brendshme. Dhe unë mendoj që ky është mbjerimi politik më i madh që ka ky vend. Nuk i ndodh vetëm Kosovës. Ky ndodh plot vendeve. I kam dëgjuar pra deklaratat e kryeministrit Kurti edhe gjithashtu e zanës kryeministrit cili momentalisht është në udhëheqje dialogut. E kam po për të mirë deklaratën e kryeministrit Kurti, pasi që ajo deklarat ka treguar një ndryshim pozicioni të kryeministrit Kurti, pra ka qenë deklarat më e kujdesshme, ka qenë deklarat e cila gjithashtu e ka reflektu edhe deklaratën e ambasadës amerikane, e cila i ka përdorur ato tri fjalë të kyçe që janë të jetë më fleksibil, më urgjent dhe më konstruktiv dialogu, pra ato fjalë kanë qenë gjithashtu të reflektuara në deklaratën e kryeministrit. Selim Selimi, ish ministri i drejtësisë dhe pjesë e delegacionit kosovar kur u nënshkrua marrëveshja Kosovë-Serbi në SBA, në qeverinë e Abdullah Hotit, e komenton pak me ironi e pak me pozitivitet tendencën e Albin Kurtit për të ndërruar qëndrimin duke rshitur nga Zajetnica te asociacioni. Edhe faktin që e ka shumice në parlament e shesi pozitive. Pra e kam përcjell deklaratat e mëhershme ku ka qenë kategorik kundër asociacionit prej 2013-s, pra e dini ka pas ato protestat, Zajetnica nuk kalon, ka qenë kundër dialogut, ka thënë që dialogut duhet të zhvillohet vetëm pasi që Serbia të kërkoj falje Kosovës për do thot të vrarë dhe të zhdukurit, tash e ka ndryshu qëndrimin sepse po merë pjesë në dialog, pra po është konstruktive edhe në deklaratat e ti, kjo e fundit ishte shumë deklarate matshme, që të regon që ka pas një ndryshim të pozicionit të zotri Kurtit. Tash duhet presim të ashojnë takimin e radhës cilin të da ketë në Bruxelles, cili si mazita gjasëve fanë që është me datën 19, një takim mes prezidentit Vučić dhe kryeministrit Kurti, pra të ashojmë se si do të rjell aj takim, por ajo që ka është e rëndësishme është që Shtetet Bashkuarat Amerikës pra tash janë aktiv, do thot janë pjesë e tavolinës, gjë që qeverit e kaluara e kanë kërkuar me ngulmë që t'jenë pjesë e kësoj tavoline. Bashkimi Evropian tashmë e ka ndryshua dhe retorikën ndaj Kosovës, ku e përmend sovranitetin, kushtetueshmërin, funksionalitetin, që është shumë e rëndësishme sepse e njef subjektivitetin
ndërkombëtare, sepse 5 shtete i kemi jo njohëse, edhe zotri Lajçak vjen nga një shtet jo njohës, pra retorika e tij ndaj Kosovës është pozitive. Me ardhjën e qeverisë së re, ne edhe kemi pritur që do të jetë një çasje e re ndaj procesit të dialogut Kosovë-Serbisë, sidomos duke marrë parasysh faktin që si opozitë lëvizja vetëvendose ka qenë shumë kritike ndaj procesit të dialogut edhe mënyrën se si qeveritë e tjera kanë udhëheqë këtë proces. Prandaj kur kemi pasur do të zgjidhjen e kësaj qeverie dhe takimet e para të dialogut, vetëse kemi parë që është një çasje e re, qeveria ka shkuar në takimet e dialogut me disa propozime të tyre të reja dhe edhe pse ato nuk janë pranuar, ka pasur do të thotë një insistim nga ana e qeverisë së ri të Kosovës që t'i shtyjë përpara ato kërkesat që këta kanë besuar se mund të jenë më pozitive për t'i paraqitur në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Violeta Haxholli nga Instituti Demokratik i Kosovës në këtë intervistë për Indox ka folur për faktin që mëndrimin e qeverisë së Kosovës pra me Kurtin kryeministër ka ndryshuar edhe çasja ndaj dialogut, por e sheh krejt në aspekt pozitiv këtë ndryshim. Duke folur për asociacionin, ajo thotë që nuk sheh ndonjë rrezik me krijimin e tij. Nga deklaratat publike të zyrtarëve qeveritar, kemi pa që ata kanë gatishmëri që të marrin pjesë në një takim të ardhshëm të dialogut. Pra, ka gatishmëri nga palja e Kosovës që të marrë pjesë në dialog, qëndrimet për asociacionin janë të natyrshme dhe qeveritë e kaluara kanë shfaqur një kujdes ndaj kësaj teme, pasi që asociacioni komunave shpar gjithmonë diçka e paparashikueshme dhe qeveritë, liderët politik kanë pasur kujdes dhe janë se çfarë mund të sjellë në të ardhmen nëse themelohet asociacioni i tillë, çfarë është kërkuar nga pala serbe në Bruksel. Prandaj, por besoj që pas akt gjykimit të gjykatës kushtetuese, nuk ka vend për shqetësim. Gjykata kushtetuese ka thënë që në rast të themelimit të asociacionit, statuti për themelim duhet t'i adresoj të gjitha shkeljet që janë bërë me marrëveshjen 25 gushtit. Enver Hoxhaj, që tash është nën kryetari i kuvendit ku përfaqëson PDK-n, por në kohën kur mori fill asociacioni ishte nga personat kyç në negociatat Kosovë-Serbi, thot se e ka vretur ndryshimin e tendencën e kryeministrit Albin Kurti për këtë temë. Duke qenë se Kurti ishte në opozit, ishte i ashpër, dhe pse jo dhe brutal me pushtetarët, edhe ai sot si pjesë e opozitës e paralajmëron Kurtin se si mundet që të themelohet asociacioni e të jetë i pranueshëm. E ndaj shqetësimin që ka pasur opozita që kemi pasur edhe në qeveri, gjithë. Edhe kryeministri Thaçi, edhe kryeministri Mustafa, sidomos rreth shqetësimeve që mund të dalin tri grupe, do thotë objektivat, asociacionit, struktura dhe buxheti, e para, e dyta nismat ligjore që mund t'i ketë asociacioni dhe treta që mund t'a përfaqësoj komunitetin serb në raport me pushtetin qendror. E kemi pas këto shqetësime, e kemi debatu, por ka mundësi dhe modele që këto mos ta dëmtojnë funksionalitetin e shtetit të Kosovës, e mas pakti ta dhe në pikpytje integritetin dhe sovranitetin e shtetit të Kosovës. Do të ka mundësi, ka modele. Tash, qëfar du të bënë ekipi menaxhues? I mbetet kryeministrit Kurti se ta u theq procesin se çfarë statuti mund të nxjerrë. Kjo është e para se ta kanë përbajtë. Së dyti, unë mendoj që nëse themelohet një asociacion përputhje me rekomandimet e gjykatës kushtetuese të 2015-s dhe nëse përsëri statuti kalon nëpër gjykatë kushtetuese, kjo do duhet të ndodhë vetëm paralel me arritjen e një marrëveshje të njohjes së ndërsjellë me Serbinë, do të jetë pjesë e pakos, dhe kjo do të ndodhë paralelisht me antrasimin e Kosovës në OKB. Ai ka folur edhe për nevojën e unifikimit, madje edhe gatishmërinë për ta ndihmuar Albin Kurtin në negociata. Ani pse nuk e lë pa e përmendur që ai si opozitar nuk ka qenë i gatshëm për këtë gjë. Ka qenë sjellje e kundërt nga ana e tij. Çka unë mendoj që do duhet bën Kosova është në ne ta kem një konsenzus të mbrëmshëm politik në Kosovë.
Zoti Kurti, njën se si asjel, më raport me neve, farë nuk më rejton asni më shtetit politike. Po shteti Kosovës më rejton. Ta kemë shtetin politike. Të deputetëve se në fund të ditës, ne përfaqësojmë interesin fillimisht Kosovës dhe qytetarit, dhe masa ne e përfaqësojmë interesin e PDK-s, e LDK-s, e të një subjekti politik. Dhe nëse qeveria aktuale e ka vërtet ndërmend që ne të ndalmi atë narrativën populiste të 2015-s, 2016-s, po të tradhtarëve dhe të patriotëve, dhe të jemi unik se si të t'i qasmi dialogut Kosovë-Serbi dhe të negocion qeveria një marveshje, jo ne, të negocion qeveria një marveshje, mendoj që kuvendi Kosovës dhe ne që kemë përvojnë politikën e hershme, do duhet të mështesmi, do duhet të mështesmi kryeministrin Kurti në gjë të tillë. Së dyti, këshilla ime është që duhet të bisedohet shtrut me Amerikanët, me Evropianët, dhe nuk mendoj që në 2022 ne kemë nevojë që të takojmë me Serbi për taga, kemë nevojë të takojmë me Serbin për të menaxhu mbajtjen e zgjedhjeve në prill, se si do të votojnë serbet në Kosovë. Edhe i shkrye diplomati i Kosovar që ishte pjesë e negociatave sikur se Hoxhaj, që nga ato të vjenëse deri më tash, ka folur për rëndësinë që kryeministri Kurti, nëse vazhdon me krijimin e asociacionit, ta bëj këtë duke arritur njohjen reciproke nga Serbia, që të jetë i pranueshëm si akt. Në rend parë nuk ka asnjë model asociacioni i cili mund të pësoj ndryshime ose të mos pësoj ndryshime, sepse asociacioni do të përmblidhet në statutin e atij asociacioni i cili nuk ekziston. Pra, marrëveshjet e 2013 përkatësisht 2015 janë vetëm parime dhe mbi ato parime duhet të ndërtohet statuti i asociacionit i cili përcakton qartë çdo kompetencë që mund të ketë ai asociacion. Kompetencë jo ekzekutive. Pra, ka të drejtë edhe ambasadori Huvenir edhe se cili që thotë statuti mund të shihet si modele të ndryshme. Dhe aty tash të vjen në pyetje shkallësia, kreativiteti i juristëve, i specialistëve që do të angazhonte Kosova eventualisht nëse vendos ta bëj asociacionin pjesë të pakushtëpërgjithshme. Unë vazhdimisht kam qenë kundër zbatimit të qoftë asociacionit apo çfarëdo marrëveshje veç parcialisht, sepse nuk funksionon. Çdo marrëveshje parciale duhet të jetë pjesë e marrëveshjes përgjithshme, që është njohje reciproke Kosovë-Serbi. Që të kemi dialog për marrëveshje, jo marrëveshje pa dialog. E dyta është që dialogu të mos jetë dialog me harta, por për të drejtët e qytetarëve dhe nevojat e komunitetit. Dhe e treta është që mbi harta, sepse ato do të vazhdojnë të ekzistojnë, të mos jenë presidentet rrotull aty që shtyhen këtu se janë gjeneral ushtrie në luftën e parë botërore. Dhe në këtë kuptim kam thënë që të gjitha këto projekte për ndarjen e Kosovës janë projekte të aktorëve që rrinë me thika mbi harta dhe që të tilla janë të papranueshme. Derisa flitet për asociacionin e komunave me shumicë serbe, shpesh kjo temë është bashkuar në publik edhe me një opsion të dytë, nëse nuk bëhet asociacioni të bëhet shkëmbimi i territoreve me Serbinë, ose njëra ose tjetra. Ish krye diplomati Hoxhaj e shet që kjo formë e debatit së paku është gabim. Në të njëjtën kohë, unë shoh debatin publik pothuajse të gabuar, se këtu është krijuar një farë perceptimi para prak mes atyre që janë për asociacionin dhe mes atyre që janë për korrigjimin e kufive. Si më thotë, prej dytë këshijave, cilën të keqë do duhet ta zgjidhë dhe sugjerimi im për
për qytetarët e Kosovës, për talën e Kosovës është ky. Për neve është më rëndësi që të kemi pjesë e dialogut me Serbi. Të shohmi cilat janë elementet e marrëveshjes të njohës së ndërsjellë çka ka teksti. Dhe në përputhje me përmbajtjen e tekstit të marrëveshjes, ne masë ne të marrëm vendim a javlen, as javlen. Po jo paraprakisht, ne të përdorme etiketa, dhe përmes etiketave, thojmë që gjithja ma mirë është korrigjimi i kufirit, sikur se po e dëgjojmë debatet publike, pa ditë se ku fillon dhe ku mbaron kjo temë, pa ditë që a ma shumë është problem mandej sigurisë të të ardhmës të Kosovës, nëse kufiri për shumë ndryshon dhe vendoset dhe të ura, pa ditë se çka e bje korrigjimi i kufirit në termat të marrëdhënieve ndërkombëtare, po të njëjtën kohë edhe debati rreth asociacionit, ku unë mendoj që është kriju ma shumë një pamje e rrejshme, jo shumë prej asaj se çfarë shkru në tekst, ku ne kemë shqecimet tona në raport me tekstin, po të interpretimi. Dhe interpretimi është që asociacioni njërë automatike është Republika Serbe. Pa ditë që Republika Serbe ka 25.000 km katror, do të dy fjesh ma shumë se sa Kosova. Republika Serbe ka 1.300.000 banor, do të 10 fjesh, a 15 fjesh ma shumë se sa janë Serbe në Kosovë, se nuk ka ma shumë se sa 8.000, 7.000, 100.000 Serbe në teritorin e Kosovës. Republika Serbe ka GDP totale prej 6.5 miliard në total. E Kosovës ndo këtë është rrës 8.5 miliard GDP totale. Dhe njerëzit të shohën pa pritmas, bëjnë krasime mes atyre që nuk janë jo të ngjashme, pas të prafërta. Asociacioni duket të jetë një nga temat e pashmangshme, dhe pashmangshëm më të nxehta e negociatave Kosovë-Serbi, kurdo që ato rifillojnë. Kosova aktualisht ka një qeveri më stabilën që ka ekzistuar në ndonjëherë, ku kryeministri i ka të vetët mbi 51% të deputetëve. Në anën tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić do të përballet me zgjedhje presidenciale në shtetin e tij, por deri tash ka siguruar për shumë palë zgjedhje me radhë, një shumicë që e kalon të 50%. Mbetet pikpyetje se a do të arrijë këtë prapë, por në një situatë të tillë, me dy përfaqësues me legitimitet faktik, cilat janë gjasat që këta dy lider të përballen me presion shtesë nga bashkësia ndërkombëtare. Cilat janë gjasat që të shmanget asociacioni, apo tashmë është vetë se punë e kryer? Po këto vizitat e partnerve, sidomos lehtësuesve të dialogut edhe mbështetësve të këtij procesi, pra Bashkimit Evropian dhe Shtetet të Bashkuara, janë të natyrshme, përderisa ata janë të kyçur në këtë proces qysh nga fillimi i tij, edhe pse ju në tavolinë SHBA gjithmonë ka qenë përkrahase procesit të dialogut, Bashkimi Evropian dhe SHBA janë të interesuar që në këtë pjesë të rajonit të ketë stabilitet dhe paqe afatgjate. Ky mos pajtimet Kosovë-Serbi shihen si ai konflikti fundit i pasgjidhur në rajon, prandaj ka edhe një interesim të shtuar të lehtësuesve dhe mbështetësve të këtij procesi që sa më parë të mbyllet pra kjo çështje me një marrëveshje finale, mundësisht edhe që garanton njohjen e ndërsjellë dhe përmbyll të gjitha çështjet e pasgjidhura mes Kosovës dhe Serbisë. Prandaj nuk është për të çuditur që ata kanë interesim për shkak se në politikën e tyre të jashtme është edhe garantimi i stabiliteti dhe paqe afatgjate në rajon. Nëse konsiderohet presion, atëherë ky presion ka ekzistuar prej shumë viteve më herët. Është e rëndësishme që ta kuptojmë ne si shtet që sa qëndrohet qeveria, ne nuk guxojmë të fillojmë prej zeros, sepse kjo tregon që kemi destabilitet në brendshëm politik. Serbia është ma lehtë se kemi një autokrat, një diktator i cili e ka pushtetin që sa zgjedhje, edhe e ka këtë farë konsistencën dialog. Përderisa demokracia jonë është demokraci shumë ai zhvilluar ku një parti fiton, tjetra hub shkon shpe, rrin opozite tjera, por si cila qeveri që vjen, pas çdo zgjedhje duhet ta di që është një memorie institucionale e mëhershme, sepse qeveri tjera janë zgjedhur nga ky parlament edhe nga ky popull, andaj fillimi nga zero
pas çdo qeverie do të thotë humbje kohës, edhe do të thotë një mosgatishmëri e Kosovës që ta marrë përgjegjësinë e subjektivitetit të saj ndërkombëtar. Një shtet, por për çështje nacionale, pa marrë parasysh sa ndron qeverit, duhet të jetë unik. Çështja e dialogut është çështje nacionale. Pra, ndryshimi i pozicionit të Kurtit, kjo është vlerësimi im mbas deklaratës së fundit që e dha, do të thotë që kryeministri Kurti e ka kuptuar këtë fakt edhe tashmë reflekton edhe nga dialogu i kaluar dhe e ka këtë konsistencë. Ky ndryshim është pozitiv, pasi që kemi të bëjmë me një çështje nacionale. Kjo çështje nuk është çështje asë vetëvendosjes, asë PDK-s, asë LDK-s, asë aliancës, po është çështje e shtetit Kosovës. Po lezohet gabimisht kryeministri Kurti, sepse kundër bosnjëzimit të Kosovës është çdo lider në Kosovë dhe ka qenë çdo lider. Nuk është zoti, nuk e ka zbuluar zoti Kurti ujin në nxeht. Madje ajo është vetëm një përsëritës i radhës i parimeve të njëjta që i ka pas çdo qeveri e Republikës së Kosovës, që i ka edhe qeveria amerikane, i ka edhe BE-ja. As BE-ja nuk do bosnjëzim të Kosovës. As Amerika nuk do bosnjëzim të Kosovës. Kurti po bën loj fjalësh, duke ikur nga përgjegjësia e tij si kryeministër për të përballur me një marrëveshje përgjithshme dhe përfundimtare. Po për te deklaratave të Kurtit, cilat unë t'ju them drejtën nuk i marr shumë seriozisht tashmë, unë po e theksoj atë që është jetike për Kosovë. E jetike është që të arrijet një marrëveshje me Serbinë sa më parë që është e mundshme, në mënyrë që këto dy vendet jetojnë në paqen me zvetë. Nuk ka alternativë tjetër. Alternativë dhe paqes është lufta. Kem nevoj që të takomi me Servi mas pakti për një pak të Mosulmit, për cilin për folë zoti Besnik Bislimi, se unë nuk di se që fa du të ketë një marveshje e tilë, por qeveria Kurti duhet të folë me Amerikanët dhe Evropianët vërtet a janë të përkushtuar në 2022-ën që të ketë një marveshje për njoje të ndërsjeltë. Dhe këtu mandej elita politike në këtë vend, por edhe elita publike, edhe ju dhe mediat, do duhet shohme se si të ashtujmë procesin për para. Se treti, duhet shijet edhe që fa ndodhë në këshqil të sigurimit, se ne në gudzojmë që t'jemi naiv. Ne mund të arrim do është një marveshë Kosovë-Serbi, po mundet të me thënë Rusia, apo mundet me përpretendu Kina pa pritme, me thënë që qëfar dhe që ju kini nënshkru atje poshtë në Evropë dhe me poshtë në Balkan, për neve nuk është relevante dhe na shumë këtë qështje në krejtë në një frym tjetër. Do të do koordinim. Po marrë në tërsi, nuk mendoj që është tema ma madhe kumëtare. Nuk mendoj që është kriza ma thellë. Dhe nuk mendoj që është e pamundur me arrit një marveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Unë e kisha pa, mandej edhe si një loj fundit të historisë në Balkan, në forme se si ne njohme Balkanin, me që nëse shohme ne pejsajën e ish Jugoslavis prej Slovenis dhe në Maqedonit e Verit, e vetme atë temë cila kam bet e pambyllur, është mos andrasimi jo në OKB. Dhe nuk ka vend cilit i konvenon më pak lufta se sa Kosovës. Dhe kjo mund të evitohet letë, çdo tensionim me Serbinë mund të evitohet letë me një marveshje, ligjërisht obligueshme, ndërkombëtarisht obligueshme. Dhe këtu unë nuk besoj se duhet këtë frikë as një qeveri e Kosovës që të futet në një dialog, me bazat barabarta natyrisht. Dhe pas rifillimit dialogu në vitin 2020, çdo gjë ka qenë binar të duhun dhe të dërgonte drejt një marveshje të përgjithshme. Ndërkohë që prapo them aktualizimi i dialogut Kosovë-Serbi nga SBA-ja dhe BE-ja është lajmë i mirë për Kosovën edhe për qytetarët e saj. Sepse kjo do me thanë që Kosova nuk është lënë anash, nuk injorohet si problem i cili duhet zgjidhur në fat optimal. Përkundër
krizave të shumta në përbot, edhe një nga më të mëdha sot, kriza në Ukrainë, që duket është një krizë shumë serioze. Unë jam duke përcjellur nga afër dhe t'ua them drejtën me shqetësim të madh për pasojat që mund të prodhojë një intervenim rus në Ukrainë. Ato pasoja patjetër që reflektohen në Ballkan keq. Aq keq sa që nuk mund ta marrim me mend ndoshta. Jo, nuk dua ta shpjegoj, mundem me shpjegu, po nuk dua ta shpjegoj sepse nuk mirë me floskulat dhe parolat fëminore të VV-s dhe të Albin Kurtit. Nëse ne do të ishmi shtet antar i UKB-s në mars e 2008-s, unë do të isha i pari më radikali, më i qarti, më i zëshmi për t'ju thotë qytetarëve të Kosovës, fare s'kem nevojë të takohemi me kërkan. Hiç. As me Serbi. Po me që në 2008 në shkurt, ne kem shpallë pavarësin dhe tash mas 14 vjetë jemi edhe matutje jashtë sistemit tonë, jashtë sistemit ndërkombëtar të UKB-s. Shqetësimi im është që çfarë do ndodhë me këtë vend mas 3 vitësh. 10 vitësh, nuk ka që do të zhbëhet pavarësia Kosovës. Kosova do të jetë e pavarur, po do të jemi edhe ma fragil, ma ndishëm që të na godasin ndërkombëtarisht. Unë mendoj që ma letë ka qënë të arritë marveshje për shambull në 2014-15, se sa në 2022. Po ma letë mund tjetë 2022, se sa në 2025. Dhe për te i postit politikë, unë kam një bindje adin si intelektual që kemi rallë me një farloj kurthit e mërëndshëm. Dhe në kurth mërëndshëm ne kemi rallë në 2015-16, kur dialogun e kemi përdorë si platformë për ta luftu njën i tjetërin dhe jo për ta luftu politikisht Serbinë. Jem realisht duke ble ko. Jem duke ble ko dhe friga ime është që që të përdojnë një metaforë, sikur se ju ka ardhë faktura dhe mund të vje faktura shtrejt qytetarëve për që